Miq, sapo u shpreha se ka mbi 10 orë që Don Rama, Rama Duro, merrni si doni, nuk po reagon sepse është brekushe. Edhe po shikoja këtu Don Carlon, ati players jepi 700 milion, thash. Po ky, thash, qa do të ketë reaguar? Si thoni ju, shikoni. Mos. Lukashenko, thot, ka reaguar. Prokurori i Venezuelës, mos i ndodhi gjë, thot Rama Duros ton, thot se do ta bëj Amerikën tërbjet. Tani problemi është që Don Carlo, Caro Carlo Bolina, që ka dosjen çarçaf me vjedhjen e pasurisë shqiptare në emër të fjalës së lirë dhe shërbëtori besnik qeni les i Edi Ramës, i ka shkuar shtat, sepse do t'japi llogari. Mund të dali edhe non grata, atë nuk e dim. Po që i ka punët keq, i ka dosje çarçaf, këtë e din të gjithë. Ne të presim, sepse sigurisht unë nuk flas kot. Po më dalin fjalët aty ku se besonte njeri. Gjithë të mirat, miqtë e mi.